Ikë morën mbushu, kryeministri njohur godet me gur gjatë tubimit elektoral, lajmi po qarkullon me shpejtësi. Kryeministri kanadez u qillua me gur nga protestuesit gjatë një ndalesë elektorale, Justin Trudeau, po kthehej në autobusin e tij kur është goditur me gur të vegjël. Kreu i ekzekutivit nuk u lëndua, por lajmi bëri xhiron e botës. Justin Trudeau kërkoi në mesin e gushtit mbajtjen e zgjedhjeve të reja me shpresën se do të arrijë të sigurojë një qeveri shumicë me partinë e tij liberale të qendrës së majt. Megjithatë, fushata e kryeministrit është pllakosur nga protesta të shumta kundër vaksinimit të detyruar dhe kufizimeve të tjera të lidhur me COVID-19. Vetëm një javë më parë, ai u detyrua të anullonte një miting pasi tubues të zemëruar kishin mësyr eventin. Duke folur për gazetarët, kreu i ekzekutivit kanadez tha se ishte goditur në shpatull nga gurët, por nuk ishte vrarë. Dy personat të tjerë që udhëtonin me to qëlluan gjithashtu me gurë, por as ata nuk janë të lënduar.